Mungesa e oponencës në këshillat bashkjak për shkak të përbërjes vetëm nga socialistët, por edhe mungesa e llogaridhënies për shkak të mungesës së garës, ka bërë që bashkitë të kthehen në abuzues të mëdhenj të fondeve publike. Këti fenomeni nuk i është shmangur as Bashkia e Vau të Dejes, pas një denoncimi për tenderim prej këtij institucioni për rikualifikimin e rrugëve të cilat janë bërë vite më parë. Ora News ka verifikuar në terren situatën, duke ballafaquar të dhënat në dokumente me situatën në terren. Vihetër e se asfalti është shtruar në rrugë të cilat nuk janë piese as një projekti, si pas dokumentave bashkia në datën 14 prill të vitit 2021, ka hapur një tender për shtrim rrugësh, sistemim dhe ndryqim të qëndrës bushat, si të shihet në projektin teknik në bitë të cilën është hapur tenderi. Kjo është harta ku duhet të kryen punimet. Por si pas denoncimit dhe verifikimit në teren, në këto segmente rrugore që përkojnë me projektin teknik të tenderuar, Punimet janë kryer vite më parë dhe nuk ka asë një ndërhyrje të re. Realizimi i projektit të tenderuar me vler 4.9 milion lekë është kryer në një blok tjetër banimi, me si përfaqe dhe specifikime teknike krejt të tjera nga projekti. është edhe vetë kryetari i bashki, si cili e pasjuro në rjetet sociale investimin, duke e faktuar që rikualifikimit i është nënshtruar një tjetër zonë, për të cilën nuk eksiston as një projekt. Ndryshimi totali i zbatimit të projektit pas publikimit të agjensisë së prokurimeve publike dhe lidhje së kontratës nuk figuron në as një dokument. Si pas ekspertve, ndryshimi i vendit të investimit do të duhet ishte shëshuruar me procedur të retë të nderimi. Prokurimi është mbyllu në datë 26 pril të viti 2021 dhe kontrata është lidhur rreth një muaj më vonë në datën 25 maj. Si pas dokumentave të thesarit, firmës i është likuiduar e gjithë vlera e tenderit, shkatë i e bindjen se ndryshimi i destinacionit dhe vendit të investimit është bërë pas një dokument zyrtar. Këtë tender në hapur abuzimet me fondet publike dhe përgjegjës për këtë është së pari, kretari i bashkis Mark Babani dhe gjithë zinëgjiri drejtues, nga njësia e prokurimit Komisioni i Vlerësimit të Ofertave, deri të grupi ngritur nga bashkia e Vautudejes, për marje në dorëzim të punimeve.